Në turin e tij në lindjen e mesme, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken u takua me liderët izraelit, ndërsa u shpreh se nuk duhet të ketë asnjë vullnet dhe asnjë justifikim në arritjen e një marrëveshje për armpushim. Ne jemi të vendosur të arrijmë një armpushim që synon të sjellë pengjet në shtëpi dhe vetmi arsye që kjo nuk do të arrihet është për shkak të Hamasit, tha Blinken. Sekretari amerikan përshëndeti familjet e pengjeve izraelit të mbajtur në Gaza, të cilët po protestonin jashtë godinës ku mbajti takimin me presidentin izraelit, Isaac Herzog, duke u thënë atyre se lirimi i të dashurve të tyre është gjithçka që po përpiqen të bëjnë. Duke brohuritur sos SHBA, vetëm ju mund t'i shpëtoni pengjet, dhe ne, Blinken, kemi shumë besim, sillni ata tek ne në shtëpi. Protestuesit i kërkuan atij që të paraqesë rastin e tyre, kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu. Takimi i Blinken me Herzogun ishte i pari në një seri takimesh me udhëheqësit të Izraelit, ku diskutua çështja e ndihmave për të cilën sekretari amerikan u shpreh se ka një përparim të shtimit të ndihmës në Gaza, edhe pse duhet akoma dhe më shumë punë. Zyrtarët amerikan thonë se shpresojnë se një armpushim i përkohshëm do të çonte në një armpushim të përhershëm. Pavarësisht nëse kjo marrëveshje armpushimi arrihet, kryeministri Benjamin Netanyahu është zotuar se do të planifikojë sulmin e madh në Rafah, në Gazën jugore ku shumë njerëz janë strehuar. Bisedimet kanë ngjecur për muaj të tërë dhe zyrtarët izraelitë kanë rënë dakord të ulin kërkesat e tyre. Tani ata apo i kërkojnë Hamasit të lirojë 33 civil, gra, të moshuar dhe ata që kanë nevojë për kujdes urgjent mjekësor. Administrata Biden ka bërë të ditur se një ofensivë e tillë në Rafah nuk duhet të nisë pa masa mbrojtëse për civilët. Zyrtarët amerikanë kanë kërkuar Izraelit që të bëjë operacione të shënjestruara vetëm ndaj udhëheqësve dhe luftëtarëve të Hamasit në Rafah dhe jo ndaj civilëve, kur zyrtarët izraelitë thonë se Hamasi ka ende 4 batalione.